Pas situatës së përmbytjeve në qytetin e Lezhës, kanë ardhur edhe pasojat dhe më të shumta janë ato në biznese dhe kryesisht në tregun industrial të Lezhës. Tregtarët tashmë kanë filluar të pastrojnë mbetjet që la uji, duke bërë apel edhe për ndërhyrjen nga pushteti vendor. Mbi 2-3 milion janë bërë dëm si i kena hedhë ke kazanat. I keni hedhë në plehrat? Po, i kena hedhë në plehrat. Edhe sa dush jam ti marrë do të sa mi pastru në shpinë që se bak. Për në rishe, kazan. E pritin një situatë tjo? Jo, këshu se me numna se do bahet, po, që të bojnë? A ka artë njëri të pysë për dëmë shumë? As kërkush. Që është interesu? Jo, jo, as i njëri sa interesu, më ardhë në fitë për asë i gjanë. Erdhen këto të zjarë fikses gjasme me la të regun, mas i lam vetë gjitha dhe ato janë fut mi resht aty dhe atë skandal. Ata të regojnë se dëmet janë të shumta, ndërsa bëjnë apel që ky problem të marrë zgjidhje një herë mirë.